nderuar familjarë, të dëshmorëve, invalidë, veteranë dhe gjithë ju të pranishëm, sot jemi në inaugurimin e pllakës përkujtimore të dëshmorit luftës së ushtrisë shërbëtare të Kosovës për shokun ton Enver Pyzre Rashiti. I rënë me 15 janar në moshën e tij jom 25 vjeçare në epopejën e Rrëçakut në luftën e pabarabartë në mes të ushtrisë e policisë sërbe, e cila përmes formave të ndryshme ndihmohej hapo e fshehur edhe nga Rusia. Para se Enveri alias Vedi të radhitej në frontin e lirisë në luftën e ushtrisë shërbëtare të Kosovës, në pikën e Rrocës të komanduar e themeluar nga Isak Mustiu Qyrqizi, ishte bashkangjitur edhe Isak Rashiti Plaku, vllau i madh i Vedit. Isak Rashiti e kishte lënë punën dhe jetën komode në Zvicër për të rreshtu radhët e UÇK-s, sepse e dinte se liria donte sakrifica, liria kërkonte fillimin. Ky përkushtim për ushtrinë shërbëtare të Kosovës dhe kjo frymë mbështetëse vrehej kudo në Rrëçak, po edhe në familjen Rashiti ku të gjithë ishin të gatshëm në rreshtimin për krah luftës për liri. Kështu, Enveri me vullnetin e përkushtimin e tij i bashkëngjites luftës së ushtrisë shërbëtare të Kosovës, duke kryer me nderë respekt të gjitha detyrat që i jepeshin nga komanda e Rrëçakut, i krye me afet biladhin komandant Çopi. Veli kreu punë të ndryshme që nga logistika istikomet e derit e korjeri dhe ramja në istikomet të livadi shërifit këtu ku jemi tani, mbi Rrëçak. Veli ishte i qetë, fjallë pak, i disiplinuar dhe mbi të gjitha ishte ushtar shëmbullor. 15 janari, kulmi i kthesis, ku Enveri bashkë me 8 shokë të tjerë, u bënë themel i fort i njerisë. Kjo ngjarje e madhe e kombit ton e sakrificës së 42 martirëve dhe gjaku i virgjër i tyre ngriti në këmbë. Mbar opinionin brenda e jashtë vendit për të drejta tona universale të rrisë. Dhumbi gjakun e Enverit dhe gjithve që kazëve të rënë, ngritet ramguja dhe intervenimi i NATO-s. Rënjet e lirisë son janë në gjakun e pastër, në prekazin heroik dhe jasharaj në gjithë lullet dhe lisat e lirisë. Anë në banë vendit tonë. Ky zbulim i pllakës sot po lidhet me flimin e madh të data 5, 6 e 7 mars familjes legjendare dhe komandantit Adem Jashari në prekaz. Qindra e mija dëshmorë janë deviza jonë në lirisë, janë shëntria e kombit tonë, ku nuk lejon abuzime, nuk lejon kriminalitet e nepotizme. Enveri ra dëshmorë 3 ditë pasi i kishte lindur fëmiu i parë, me 11 janar 99 dhe i vetëm Lerinën, që do të tregon me ndera respekt babajnë që nuk e pau kur, as nuk i apreku plakë të lirisë. As Enveri nuk do të ashtë e ftyrën e trashëgimisë të ti, as për të përqafuar, as për në një amanet, me gjithate, sot, bia e dëshmorit të rinë në bisu të ka, dyde ka da jetë dhe marëndzimi për babajnë për Enveri. Enveri me 15 janar hyri në altari e lirisë, ndërsa familja do tjetojnë me mere sakrifica me punë ndryshme krapu, jo edhe asë për fillur e të përkrahu sa e si duhet nga sistemi e strukturat e shtetit për të cilat u flijuar i ta dhe të gjithë të tjerë. Do në shenë respekti pra në kësaj flake, kujtimi, jemi të buar bashkë, pa ideologi, pa nësi, pa tituj e nëntituj, por si bashkëtar e qytetar, pa dalen për të nderuar kujtimin për ty e nga. Por në perit për të nxjerë mesajin e qarë, ku do që jemi që fuqishëm dhe të palpundur të themi se drejtësia, liria dhe pavarësia jonë janë në kundërshtim të plot me abuzimin, korupcionin, kriminalitetin ekonomik dhe nepotizmin, pa marë parasysh se ku ndodhin. Dhe nga kush vjen, është i huaj, nuk është i dëshmorëve dhe ushtarëve të lirisë. Prandaj, ne kemi amanetin tuaj dhe të gjithë dëshmorëve anë kontë Kosovës, që ta luftojmë pa kompromis të të keqe, që ju Enver me të gjithë shokët tuaj pushoni të qetë në tokën e Kosovës sonë të dashur, në Rrëçakun e historisë, në këtë rrugë të shruar për jush, të betimit, betimit të UÇK-s, si ushtar e si popull, ishim betuar dje dhe jemi për jetë e motën të rrugëtën.
lavdi e në verit dhe rëqapur të historisë në lavdis, lavdi gjithë të shkollë për anë politikë. Lavdi, lavdi, lavdi. Tash pasme jam fionën Lerinës, Lerinës, vojës të ndihë. Вот. Përshëndetje për të gjithë dhe faleminderit për pjesëmarrjen dhe kontribut të ancet për ngritjen e këtij lapidori që e dhatë. Ka vetëm një rrugë në për të cilën ecën historia e lirisë, sepse nuk është e lehtë ta përshkruash fjalën liri. Liria është ajo shtrenjtë e cila nuk erdhi në rrugën e shruar me lule, por erdhi në tokën e mbuluar me gjak. Sepse ata ishin të gatshëm të ta falin gjakun e tyre për liri. Do të besoja që një ditë do të shfaqesh pranesh duke thënë: "Ja ku jam, jam këtu për ju. S'dua të humbas më kurrë. Do jem me ju për herë. Ky është vendi im. Vendi që mbrojtëm me gjithë çfarë mundëm, unë bashkë me shokë. Të prisja në shtëpi, në rrugë, në çdo anë, por s'të fosh asnjëherë. E gjitha mbetet një dëshirë e pasër fëmijërore. E kam menduar gjithnjë, e kush mora guxim të shkruaj, por ja që vitet kalojnë, mua s'më humb pas pak dëshira e madhe të shkruaj e të flas për ty për herë më shumë derë. Baba, edhe pse sot dua fort, s'pres të të takoj për të shkruaj të them se ti dhe shumë më shumë drejt kësaj dite. Ti sakrifikove jetën tënde. Po të falenderohem ty dhe shumë dëshmorëve të tjerë, sepse ju veti në krenaria kombit dhe si të tjilë do t'ju mbojmë për herë në mendje. Për shumë i qitë përba. Për nere se temë shkurt, ja ofroj mikrofonë Fatimës. Dëshmori kombit. Edhe pse jam e vogël, një gjë mirë ti. Hoxha i me veri, tu ra për liri. Tu e rriti shtotin, tu e dërdi gjakun. Tu valon flamuri, në kudrin dre gjaku. Je kishte pushka, që mbante në dorë. Nuk judhin të jeta, as pak për Kosovë. Jo ti nuk e vdekur, je gjallë në zemra tona. Të kujton re gjaku, së haron Kosova. Lavdi i qoftrimet, lavdi i shokve ti, që e kanë dhënë jetën, ata për liri. Urde, urde. Janë e në gjyru së tine. Reciton, lërtur. Arum lirije, janë bushmarit plut me bur, ushtarit e liris me ardhë në dur. Kanë dha besën buri buri, ngri qipon janë shtis plamuri. Unë janë djalin nga reqapu, venet mija qarkullo gjapu, që nga ku manuva e diri në vlur, e gjithë shqiptaria këtë po e tre dëshmur. Nona luke në luft për qitë djalin, shko o birin mërtitin e ushtarin, rrug të mbari thot mutra, të dom fisje, të dom votra. Kanë bim jekat për mbi marë, pës dhejnë a ka një djallë, a ka një djallë, a ka një tremë, se reqaku mbët në temë. Nuk i lënë trujt i shkrita, diri sa të egzistoj në këtë bot jeta, a dhejnë kurs, e në verin kurs kemi me arruar, me motra dhe me prejda kemi i luftuar. Në recitim nga Alisa pasurë. Dëshmori jonë e vera shite, jemi njënë kalashtësia, toka jonë është Albania, do të jemi një, ose sot, ose kur, shqip ku flitet për mbi dhe, letë valoj veç një flamur. Një e kam shqipën dy krenore, një e kam se nuk po të qore, nuk do lejoj të hy askush në shtetin tënë.
Do e mbroj me shpirtin ton, do luftoj me gjak e me shpirtin ton, do të jetë gjithmonë Kosova jon. Je kemi shumë dëshmor, por asnjëherë nuk do i harroj. I falenderojmë se mbrojtën Kosovën ton, në shtetin ton ka njerëz të mirë, por edhe të këqen, por si armiq tan, nuk do jemi asnjëherë. Kemi dëshmor që dhanë jetën për Kosovë, armiq ton kur nuk do i falenderojmë. Mos e lene vendin ton për një gjë të kotë, lavdi dëshmorëve ton. Minqenin e kemë me një recitim shumë. Në vera shite, krenë të lindi kjëtu, krenë të mbuluj me dhe, kur nuk u friguve dhe jo pëjitëm për atle. Me shifun e dy krenore, ti treguve shkohët se kjëtu kështë shqiptore. Të mbuluj kjëdhe, si që kishe përjetuar, në bure në shi, për këtu kishe luftuar. Ndëruar pasi që nuk kemi recitime tjera dhe pjesë të programit foljor u kryen, ne rasme për zbulimin e plakës, urojmë që këti vagë plakave bashkënditin edhe plakat tjera tëri të shtëpia liris, që ka shumë dëshmorë të rëmë i këtë varë edhe për kratë e nverit. Prandaj, për zbulimin e plakës, doj blerinën, vajzën e të shmorit që është simbol, pastaj Enverin, po kështu Enin, që të shikon të Velit, pastaj Alushin, që të shikon po kështu një emën që të shmorit, të Alush Kustafës, dhe një kosisht në kryjë me ta edhe Muhammed Leci. Hajde, Muhammedin Ushtar, që dhe vëshu një të shmorit parë një pasë. Një të shmorit parë një pasë. Një të shmorit parë. Lengua që të në posibu. Ky aktivitet edhe kjo ceremoni në obligon që ne të bojmë rinderim me një minutë nishti me që pa ka është zhvullu dhe tani dhe pastaj në ora 6 e kemë një aktivitet tjetër që ndërlidhet me i dhonë e epitet të festimit edhe të nxarjen e prefazit kallje me zjarëve në ora 18 ora 6. Në falë mërëzë. Nëmën të familjes, nëmën të Isakut, nëmën të kolegëve të me, nëmën të familjarëve dëshmorëve dhe gjithë rëshakazve, dëshërën të aban një përshëndetje për ju gjithë pranishë me këtu Isakut, alias Plaku, me pseudonimin Plaku vlau i dëshmorit. Falmerës gjithë dhe në të smorit, falmerës gjithë. Lullet e, beri lullet e. Çete. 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 Çete.
Thank you.